Nga 17 shtatori e deri në fund të tetorit, do të kryhet censusi 2023, i cili do të shërbej për numërimin e popullsisë dhe ndërtesave. Hera e fundit që kryhet censusi për shqiptarët ka qenë viti 2011, ndërsa kjo është hera e 12 për vendin tonë që nga shpallja e pavarësisë. Censusi i popullsisë dhe banesave do të ofrojë të dhëna mbi numrin zyrtar të popullsisë në një vend, së bashku me informacionin mbi një numër të përzgjedhur të karakteristikave demografike, sociale dhe ekonomike të popullsisë. Për gati 6 javë, rreth 8000 anketues do të jenë në terren për të trokitur der më der. I gjithë procesi do të kryhet për herë të parë me tablet, ndërkohë që për censusin 2023 janë shpenzuar 16 milion euro. Nga 100 pyetje që do të ketë pyetësori, 3 për pyetjeve janë në dorë të qytetarit, nëse do dojtë të përgjigjet apo jo. Pyetjet kanë lidhje me etnin, fen dhe gjuhën. Sa i takon pyetjeve të tjera, qytetarët, nëse nuk do të pranojnë të përgjigjen, do të gjobiten me 50.000 deri në 100.000 lekë të reja gjob. Censusi u mendua të kryhej në vitin 2021, por për shkak të zgjedhjeve të atij viti u shty. Ndërkohë një vit më vonë, vendi ynë nuk ishte ende gati sa i takon teknologjisë. Ndërkohë në Tiranë mendohet se janë 900.000 deri në 1 milion qytetar, megjithatë nuk është ende e qartë nëse kjo shifër përfshin qarkun Tiranë apo bashkinë Tiranë.